Здедјете паракошмен Македонине верјуци пас дисана дизде ишните домоздошмен, дон се атодоте лен пас реформат на мшум фуша првшир ле атоте процесите интегримит европјан тë вендит. Дуй дрейтусите партиве мат мла Македона се дак 5 кретар тë партиве шqiptare ме консенсус арритен брам на зюрат e президентит Стево Пендаровски, марвешен пър здедјете паракошме ќе до тë мбахен ма 12 прил. Здедјете регулта дуhej тë мбахешин на вјешт. Analisti Albert Musliu thot se prej tash gjithçka do të përqendrohet tek zgjedhjet, ndërsa nuk pritet të ketë përmirësime në cilësinë e jetës së qytetarëve. Më shumë do të ketë diskutime rreth temave të imponuara nga partitë politike, thot ai. Përfitim mund të kenë vetëm subjektet politike, shoqëria në përgjithësi jo. Se nuk ka ndonjë përfitim që do të rezultonte me deblokimin e një procesi të cilin gjithë ne aspirojshim si Maqedonia ashtu edhe Shqipëria, se nuk janë këto zgjedhje në Francë, po janë zgjedhje Maqedoninë e Veriut, edhe këtu subjektet politike nga mungesa e kreativitetit tash i bëjnë pazarlloqe qera, e sa pe qera, sa do të përfitojnë ose realisht sa ma pak mund të hupin në procesin zgjedhor. Subjektet politike tash do të hudhen në ato veprimet e tyre populiste. Analisti Sefer Tahiri vlerëson se kryeministri Zoran Zaev nuk mund të shmangej zgjedhjeve. Ai thot se sa herë që Maqedonia e Veriut nuk merr datë për fillimin e bisedimeve, shkon në zgjedhje të parakoshme me një konsensus gjithë politik, pa llogaritur ndikimin ndaj procesit të reformave. Unë vlerësoj që zgjedhjet e parakoshme parlamentare që do të mbahen me 12 prill të vitit të ardhshëm ishin të pashmangshme për shkak të presionit të madh që bën opozita, në radhë të parë opozita maqedonase e drejtuar nga VMRO DPMN, e cila gjithë dështimin sa i përket mosmarrjes së datës për fillimin e negociatave me Bashkimin Evropian ja faturon qeverisë Zoran Zaevit, dhe në këtë pozicion i gjetur kryeministri aktual nuk ishte zgjidhje tjetër. Analistët thonë se koha është shumë e shkurtër për të realizuar censusin, një operacion shumë i rëndësishëm, si thotë zoti Tahiri, jo vetëm statistikor, por dhe politik. Për shkak se verifikon pranin e shqiptarve dhe prania e shqiptarve në mënyrë demografike reflektohet tek niveli i të drejtave që burojnë nga kushtetuta e Maqedonisë. Zoti Musliu vlerëson se partitë shqiptare nuk do të dalin të përçara në zgjedhjet e 12 prillit, e sidomos ato të opozitës të cilat kanë nevojë për përmirësimin e mundësive të tyre në zgjedhje. Unë realisht besoj se subjektet politike shqiptare do të grupohen, nuk do të dalin secila veç e veç, nuk do të jetë siç ishte në takimin me presidentin ku ishin 5 përfaqësues, do të grupohen realisht, edhe interesi i tyre është që të grupohen, a do të ketë në këtë cikël zgjedhor bashkëpunim shqiptaro-maqedon, a duhet ta shohim, nuk besoj që edhe këtë cikël do të ndodhë ajo. Analisti Tahiri supozon se ngjecjet që do të pasojnë do të ndikojnë edhe në rrugën e integrimit të vendit drejt Bashkimit Evropian. Qeveria aktuale do ta ketë vështirë të bëjë edhe ndryshime të kodit zgjedhor përkundër gatishmërisë për reforma edhe në këtë fushë. Partitë e mëdha janë të favorizuara, ndërkohë që njësia e gjashtë zgjedhore me numrin më të madh të votuesve shqiptar ka rreth 30.000 vota më shumë se zonat 3 dhe 4 në pjesën lindore të vendit, secila prej 6 zonave dërgon nga 20 deputet në parlament. Republikan. Për Zërin e Amerikës nga Shkupi, Isak Ramadani.